Lidhja demokratike e Kosovës dhe Gjanëfirizaj ka nisur procesin e brendshëm të zgjedhjeve në përnëndega. Ky proces për realizohet me angazhim të mbi 2000 antarve, që si pas kryetarit të kësaj partije flet për një mobilizim të kënaqshëm. Si vjet, LDK në Ferizaj do të organizoj kuvendin e 10. Lidhja demokratike e Kosovës ka fillu procesin e regull zgjedhur, kuvendin e 10, cili do të mbahet dikur ka fundi i timur një ose fillim një matashëm. Dhe të gjitha degët janë obliguar që të shkojnë në zgjedhjet e mëshme për të zgjedh antarësin, kryesin, delegatët, duke fillu prej në degëve, në nivel të degës, pastaj edhe ato qëndrore të cilat do të mbahen të përgjithshme. Të përzgjedhurit përfaqësues të nëndegve kryesisht janë fytyra e gjenerata të reja. Kjo sipas kryetarit ka ndodhur spontanisht, pa planifikim, pasi gjenerata të reja po shprehin çdo ditë më shumë interes për LDK-n. Kemë bërë shumë punë, ka pasur një angazhim të jashtëzakonshëm nga gjithë struktura aktive që ka qenë për të organizuar dhe mbarvojtë këto zgjedhje të mëndshme. Deri më tani kemë përfunduar pothuajse më shumë se gjysmën e nëndegve në nivel të komunës e Ferizajt. Jemi duke vazhduar dhe sot e ditëve të arshme për ta përfunduar në dikun një javë nga sot të gjithë procesin. Angazhimi, mobilizimi njerëzve ka qenë jashtëzakonshëm. Kemi arritë që dikun mbi 2000 antarë të jenë aktiv në këto zgjedhje të mëndshme të Lidhjes Demokratike të Kosovës, pra që është një numër jashtëzakonisht i mirë dhe i kënaqshëm edhe për mua. Por gjithsesi pastaj strukturat të cilat janë duke dalë, kryesisht janë njerëz të cilët nuk kanë qenë në pozita udhëhecëse të strukturave të Lidhjes Demokratike të Kosovës, pra janë njerëz të ri të cilat po vinë në krye të strukturave. Dhe angazhimi i tyre do të jetë i kënaqshëm, po besoj, pritit janë të mdojnë, por mobilizimin do ta shohim tek pasi të formojmë edhe kryesin e qendrës tonë dhe strukturat e qendrës të cilat të dalin nga kuvendi zgjedhor. Nuk është që kemë shty ne diçka të tillë, sigurisht ne kemë punu me strukturat aktuale të cilat kanë qenë, mirë po shumica nga ta kanë vendosë që të shtyjnë gjeneratat e reja për para, të dalin gjeneratat e reja për para dhe ata t'jenë në funksion të këtyre. Pra ta ndimojnë procesin zgjedhor, ta ndimojnë Lidhjen Demokratike të Kosovës, ta ndimojnë gjeneratën e re që të vijë në shprehje për shkak se vullneti, angazhimi, energjia e tyre është shumë më e madhe. Dhe për shkak se ne do ta kemi një përkushtim me angazhim shumë më të madh në ditët në vijim, kërkohet që një energji e re të vijë në shprehje dhe ajo po ndodh. Personi që ka ndodhur vetvetiu sepse interesi nga gjeneratat e reja është kthyer për Lidhjen Demokratike të Kosovës. Interesi për me marrë pozicion në strukturat udhëhecëse është evident në gjeneratat e reja dhe kjo po ndodh që sotit. I gjithë procesi zgjedhjeve të brendshme ka filluar në muajin ngushtë.